Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Për ju dash ka për të qenë një ditë pozitive, do i merrni gjërat shumë seriozisht në çdo sektor. Në aspektin profesional, sidomos do jetë dita e përkryer. Mund të guxoni dhe të filloni projektin e madh sepse janë krijuar të gjitha kushtet. Në planin financiar mirë është të mos rrezikoni. Demi. Do të keni moral shumë të fortë gjatë kësaj dite dhe mund të kaloni çdo lloj prove pa pasur asnjë problem. Bëni vetëm kujdes nga disa persona gënjeshtar. Kush është beqar, asgjë do i mendoj të ndryshoj statusin, edhe pse mundësit do jenë të mira, në punë do jeni dinamik. Binjakët. Ditë shumë e paqëndrueshme sotmja. Në shumë raste do bëni gabime me sjelljen. Nëse keni një lidhje, partneri do jetë i gatshëm për ju, por duhet ta lejoni. Ndërsa beqarët sot do të mendojnë vetëm për lidhje serioze dhe afatgjata. Në planin financiar fati nuk do jetë me ju, kështu që bëni llogari para se të shpenzoni. Gaforia. Mundohuni të mos i lini gjërat e sotme për nesër, sepse keni për të pasur probleme. Në punë vërtet do lodheni dhe do stresoheni, por keni për të arritur atje ku e keni ndërruar kaq shumë. Të ardhurat do jenë mjaft inkurajuese sot. Luani. Do të jeni të pamotivuar gjatë kësaj dite dhe do prisni qetësisht ndryshimet. Mos u dekurajoni sido që të shkojnë punët. Nëse keni një lidhje, do dini si ta organizoni më së miri çdo çast dhe do dashurojeni qetësisht. Nuk priten brendësira në qiellin tuaj sot. Me shpenzime do jeni të pakursyer. Virgjëresha. Inteligjenca dhe vendosmëria do ju çojnë atje ku dëshironi sot. Prandaj të gjithë do t'ju adhurojnë. Sot do të dini si të shprehni ndjenjat dhe marrëdhënia në çift do të mbetet e mirë. Nëse jeni beqar, do të jeni shumë përzgjedhës. Peshorja. Dielli dhe Urani do ju bëjnë të jeni gjatë gjithkohës në tension sot. Në disa momente karakteri juaj do sjell probleme. Nëse jeni në një lidhje, kjo nuk do të jetë një ditë perfekte. Në shumë momente do ndiheni keq pranë atij që dashuroni dhe do keni zënka të forta. Ju beqarët më mirë të prisni dhe pak. Akrepi. Dielli do ndriçojë çdo gjë gjatë kësaj dite dhe do kaloni vetëm momente të këndshme. Sot do përjetoni emocione të njëpasnjëshme me partnerin dhe do ndiheni gati edhe për të hedhur hapat e mëdha. Jeta juaj do marrë një kthesë totale, edhe ju beqarët do keni të njëjtin fat. Shigjetari. Saturni do ju bëjë të reflektoni më shumë për të ardhmen sot dhe do bëni disa ndryshime. Ka rrezik t'ju lindin disa mosmarrveshje që duhen zgjidhur, po gabuat gjëra do ju marrin ta tjetën përgjithmonë. Asgjë nuk do jetë lehtë, por të paktën tentoni. Britjapi. Disa takime me persona të huaj do ju sjellin ndryshime sot. Nëse keni një lidhje, zemra do ju rrahet edhe më fort. Partneri do ju dashurojë dhe do ju bëjë të adhuroni më shumë jetën pranë tij. Nëse jeni beqar, do ju duket se jeni në një ëndër. Buxheti nuk do jetë i keq sot, ndaj shpenzoni. Ujori. Nëse tregoni aventurier gjatë kësaj dite, keni për të pasur probleme. Merrini gjërat më seriozisht sepse nuk keni kohë për të humbur. Beqarët do pensë gjëra më të mira dhe jeta do ju ndryshojë më një herë. Gjithçka për ju ka për të qenë shumë e veçantë. Në punë do jeni shumë të motivuar dhe keni për të arritur rezultate. Peshqit. Gjatë kësaj dite do keni ide shumë të mira si ta bëni çdo moment sa më interesant dhe do i konkretizoni idet një nga një. Jeta juaj në çift do të konsolidohet edhe më tepër. Do jeni më të logjikshëm me ato që do i thoni partnerit dhe mund të merrni vendime të mëdha. Në punë, çdo projekt do e përfundoni me shumë sukses. Horoskopi në Top Albania Radio.